Nën ditë nga zgjedhjet parlamentare, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar rezultatin përfundimtar të 12 zonave zgjedhore. Akti që vulos rezultatin kaloi pa debate dhe Partia Demokratike e Lëvizja Socialiste për Integrim nuk gjetën arsye për ta kundërshtuar në këtë fazë vendimarrjen e celibashit. Të vetmin që kishin pretendime, ishin kandidatët e pavarur të vetëvendosjes, ku ngritën publikisht akuzën për tjetërsimin e votave. Me dhjetra, me qindra flet votimi që janë ka një X tek numri 13, por jo dhe një X tjetër me strelaps, duket që është tjetër boj me formë të shënuar të X-it që është tjetër boj X-it që na jep dyshimin e bazuar që këtu ka pasur një deformim të votës dhe që fatkeqësisht ky deformim mund të ndodhur edhe në bashkëpunim mes komisionerëve. KQZ nga ana saj nuk mbajti anën e komisionerëve, duke i hapur rrugë dërgimit të tyre për hetim penal. Do t'i adresojmë kryesisht në organin e prokurisë të gjitha ato gjetet të cilat konsistojnë në mos përputhje të asaj çfarë duket në pamje filmike me ato çfarë ka pasur në tabelën e rezultatit. Vendimarrja e kryekomisionerit Iliran Celibashi mbyll kapitullin e parë sa i takon certifikimit të rezultatit. Tashmë subjektet garuese kanë 5 ditë kohë për të ankimuar në kas rezultatin e zgjedhjeve dhe opozita e bashkuar është shprehur publikisht se kanë fakte që sipas tyre dëshmohet tjetërsimi i rezultatit.